Për 40 euro. Dush me gjetë 0 plus 0 barazim 15. Veç një rrumbullak dush me bo për me ardhën në 15. Filloja. Këto komenta e keni, mos harroni me shkrujtën. Kjo është në babadimi. Teqe është. Teqe, teqe plus 0 është 15. Jo. Veç rrumbullak do të më bo, do të më bo numër. S'po me bo në. Jo, veç rrumbullak. Me një rrumbullak dush me arritën 15. 0, 0 plus 0 është 15. Jo. Por që ata ndoni me mësu të shkolla. E fundit, a? Një shansë i ki. E ju si të keni gjetën, shkruani në komenta. Veç një rrumbullak. Prit se më do e kam. Prit. Prit se... Të zatu një njeri, a? Po, ashtu të ja bëj goje. Kjo është 6 plus 9. 15. Sot e gjeti. Ma në fund. Sot na me lutë me pare se s'pe vleka. Shihemi për qetën video, mos harroni me bo like edhe follow.